Auditimet e autoritetit të pavarur të të ardhurave publike në Greqi kanë zbuluar një evazion fiskal të jashtëzakonshëm. Kontrollet janë kryer në bizneset e sektorit të shërbimeve lidhur me dhënien e faturave kur porosit bëhen përmes platformave të dërgesave online. Bazuar në të dhënat që autoriteti merr vazhdimisht nga platformat e porositjes, të cilat krahasohen me faturat e shitjes me pakicë që janë prerë për porositë specifike, u identifikuan 14 biznese të sektorit të shërbimeve dhe hotelerisë që nuk kanë prerë 449.000 fatura për porosime vlerë totale 5.15 milion euro. Pra këto sipërmarrje kanë mbledhur para nga klientët e tyre, por nuk kanë kthyer 592.000 euro tatim mbi vlerën e shtuar në organet tatimore. Ndër bizneset e identifikuara një kafene në Kret, që për vitet 2019-2020 nuk ka paraqitur deklarata tatimore mbi të ardhurat dhe të vëshën, duke fshehur të ardhurat në vlerë totale 1.440.000 euro. Gjithashtu në një restoran në sektorin qendror të Athinës, për vitet 2019-2021, u konstatua se nuk janë lëshuar 91.300 fatura tatimore me vlerë neto totale prej 685.000 euro, ndërkohë në një kreperi në Epir, për vitet 2017-2019, u konstatua fshehje të ardhurave në vlerë totale prej 400.000 euro.